Aldin e kërcënoj shpesh në telefon duke i thënë më hiq videon, më hiq videon. Dhe unë e përdor këtë për t'i bërë një prank. Unë i kam thënë dikujt ta marrë në telefon dhe ta kërcënoj për videon e ça ke që shef që kemi bërë. Sikur është ai djali, domethënë njëri prej kushërinjve të atij djalit që do e marrë në telefon. Aldi! Ça ke? Do ikim te kafja. Sa orë? Se po më pijet ti kafe. A kena kohë me shku deri te kafja? A marove shkollën? Po, e kam marrë unë shkollën. Po, si s'ma qite i drekë se Po s'ka marrë atë, po unë s'kam dhënë akoma drekën e ditëlindjes. Po pse do mi, do mi tregu gjitha ti, pa e si, bani dy në një. A mirë. Alo? Alo? Alo. Po? Ti je ai Aldi, Andale, Andale, ça e ka ajo? Po? Kush je se s'po të njoh? Nuk ka rëndësi kush jam unë, dëgjo me kujdes tani. Ke bërë një video, një kamera e fshehta, ça ke bërë, ku di unë ça bëni ju, andej nga. Po? Dhe ke kapur një djalë, i cili të ka thënë atë ditë, mos e nxirr videon se kam probleme. Dhe ti e Kush? ke nxjerrë. Më fal, po s'jam tu e ditë kush është ai. Ça kamerë fsheht ka qenë se Po e di përgjithësi shumë mirë si ke bërë një kamera e fshehtë aty, u fillua të kapët ça shikon, ça shikon. Më Ata fal, o, sqarojnë. o shok. E kuptoj se e ka sqaruar, mër, po puna është se unë kur i baj u them njerëzve mbrapa që do ta hedhim. Dhe atij djali me sa më e men, unë ka qenë ajo që ke që shef, që kena ba ti, ai djali. Po. A më duket mua po ai tha apo nuk tha. Ai tha hidheni. Fus në bagazh të makinës e tri zvarrë. Po Edhe o ti shok. e njeh me vete, nuk do të njohin me prindërit e Po tu. jo mër sa puna Duhet ta për fshish, duhet ta fshish videon urgjent. Ore me kërcënime nuk je për të parë me kërcënime ti me qenë aq njeri i nderuar i respektuar më thua shok ke bë video hiqe videon nuk ke bë gabim kaq i ke hedh djalin e huaj pa dash po djali huaj e Ase ka po dit ke djali bërë huaj e E ka ka dit dit, na ai tha ka po, dit na tha po në Që unë jam me fund. vajzën se kam emision thot djali e ka dit thot ai ke thënë ti Po, e i ka ka thënë thënë. I vajza kam thënë që a do e Nuk e hedhim, ka ka thënë ditur, po, ka thënë hidheni, deri nuk në ka asnjë momentin e problem. fundit. O zotni, Mbaj shiko, përgjegjësi. une videon, kjo puna fshirjes videos sa bën kështu tash, fshi videon. Ngjo këtu se nuk më kërcënon se fut bagazh më shok, se unë si e kam s'kam vrarë rob, nuk kam vrarë rob unë, nuk nuk kam fut kanë bagazh unë që më fut Është njerëzit një në lloj bagazh. sikur të kesh vrarë rob. Duhet të vish të më takosh se nuk vi dot te ty. Të vi unë me taku ty për videon tënde. Duhet të Po vish, se sa veta du me më taku mund të shkoj ti duhet takoj të unë. vish se duhet të vish se po të erdha unë. Dëgjo këtu Mërçun, po të erdha unë aty ku je ti. Ti nuk do figurosh as në regjistrat e, e gjendjes civile. Dëgjove? Po sa? A dëgjove? Ngjova, ngjova, ti ku je, ma çon një lokacion të vi takoj. Do ta çoj unë lokacionin, jam këtu në Arban. Nuk dal dot në për Tiranë. Do vish deri këtu dhe të të sqaroj unë mirë. Merri dhe laptop e kompjuterat çka ke me veten që ta fshish. Ore laptopin, Ngjo këtu, laptopin ato i kanë njerëz tjerë. Takona bërë sqarojmë këtë muhabet se as unë s'du me dal nesër mas nesër me frikën se dalin rob që kanë bë video po kur kanë dashur vetë. vetë. Mos u vono se nuk dalim dot për Tiranë, do ta shohim. Ça thotë më? Është e video që ke që shef atë djalë. Prapa i ore. Po jam i kushri vete, thotë ke bën gabim si ke i ke hedh videon. Ça flet? Po, E ça të tha? Duhet me ik me taku, thotë hajde më tako, thotë me fshi videon në Arbon. Të shkoj unë aty, ku dim kush është ajo plako. Jo, ore, mos ik vetëm. Po Jo t'i vetëm themi se këtyre qa- ose të vi dhe unë. Qa, po jo mos se s'ka lidhje marrë ti që punë ke, qa, qa do me bën? Po thuj në i çuni, mo të vi, Po Flori, jo, jo në ore, jo se s'ka njëni. lidhje, se shkoj e sqaroj vetë për atë punë se s'ka në gjë se s'kam vërë, çka ka për të thënë hiq videon, kam me thënë. E kam marrë çelësin e Aldit te xhepi i xhupit dhe tani unë do i fus këtë mikrofon te makina që t'i ngjohet zëri kur të flas në telefon. Ne kemi ardhur te lokacioni para Aldit. Aldit i ka dërguar lokacionin aktori me të gjitha të dhënat ku duhet të vi. Ai tani do vi për pak. Unë do fshihem diku, që ai mos më shikoj, dhe pastaj do ndodhi drama. Tmerr, ka 20 minuta që është u sjell vërdallis aty. Është shumë i trembur edhe i tensionum. Alo, si e kalove? Mos më thuaj si kalove, ku je mor se po të pres këtu. Po si po të pres këtu jam tu të prit unë këtu te lokacioni mor shok. Ku mor te te cili lokacion mor? Te lokacioni jam unë. Hajde mor këtu se ti nuk e di ça të pret. Po ça ça kemi më mor po so shok a erdha me sqaru muhabetin tan. A të kam rënë qafë sipas ti. Hajde sqaro muhabetin pra. Do të hap varrin me duart e tua. Po le më që hap varrin, hajde këtu mor shok sqaro muhabetin. Do të tërheq zvarr. Ka do me tërheq zvarr ti. Do të tërheq Po hec pra hec te lokacioni jam, ku je? Ku në lokacion? Hec te lokacioni këtu, jo si je te lokacioni, 20 minuta tu të prit. Ça borxhi të kam mor shok? S'mi bie telefonit. Ku te cili lokacion? Te lokacioni jam këtu. Jam tu të prit tash 20 minuta. Po pra këtu jam. Po ti nuk e ke ide me kë je ngatërruar. Po shok s'më intereson me kam ngatërru, jam ngatërru me kanun. Po hajde pra, hajde pra, atë kam rënë qafë, ty ati tjetër, ati tjetër se e bi pas kam edhe videon, s'merr ka në telefon, po merr ti, Qa po, merr ti o shok? Po s'fshi më këtu jam më shok, kam qove lokacionin më. Ore pse fshihesh? Tek pull kam marrë, tek pulli tu vetëm, vetëm rob të shok. Vetëm jo po çaja do me çu dhe striks në snap. Po, vetëm këtu jam. Po, po çaj unë. Hajde këtu te lokacioni. Ku je mor merr me video po them. Ore ça video, do me çu video, do me çu po, snap. Po video, pra ku je që të gjej? Te lokacioni jam, hajde këtu. Po ma ço pra. Le herë se ti, po ça bje ti, sha ti, e bytha jote sha ti, hiq videon e robit tu. Pse si bjen ai? Bytha jote se di çfarë të bëj mor. Po do ta çaj trupin e do ta mbush me krip mor. Po po me, me krip, e do. Po fundërin. Ai fundrin, hajde pra mor shok, hajde te lokacioni, të kam marr tek pull mor. Të kam marr vetëm me sqaru muhabetin, çka ka këtu? Hajde sqaro muhabetin tash, me sha, mos me sha, ma, këto në qosh burri thu në sy. A je burr, hajde mi thuj në sy. E shohim ne kush a legen kush a Po më thuaj ku je se nuk po të gjej. Po hajde, tek pull jam. Ti hala s'ka me 30, tek pull o shok sqaroj unë. Ndaç me heq videon ta heq unë videon. Mu me më sha kot pa lin telefon nuk ka. Me më sha. Tek pull po të vi dhe unë. Po, tek pull hajde sqaroj muhabetet. Po, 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 sqaroj muhabetet. A dhe këto po, fjalë. Ma trego ku je pra, ma trego me po, video. Po, po, ta tregoj unë me video, ta tregoj unë me video, ta ta çoj unë videon. Tani. Ti, në qosh burr, në qosh burr, si i qa fjalë deri në fund, hajde këto fjalë mi thuj në sy. Po, Videon ta heq unë, fjalët po, ke për t'i majt ti. Çun, aty po vi, po më ço videon ku je. Po, çoj unë. Fjalët ke për t'i majt ti, videon e heq unë. Si i kam po, thënë atij apo më përballë fjalët. Po, po, si thojmë, ta shohim se sa burr ja i thu përballë fjalët. Po ja do ta shohim po, sa po, burr. Po, je tu më rënë qafë, ka që më të thanë, ti je tu më rënë qafë. Zgjat akoma, kupton, ço video. Ti je tu më rënë qafë mu që ta dish. Kaq po të Nuk i bie askujt në qafë, ti na ke rënë qafë. Videon çunit huaj. Pa e njohur. Videon ta heq unë. Videon ta heq unë. Në rregull po. videon. Fjalë do t'i mash ti. Në qosh po. burri thu dhe fjalë të troq. Të kërkoj falje për videon, fjalë do t'i mash ti. Si burrat ndaç me çu kështu. Unë do të kërkoj po. falje surratit të? Po, po, mu ke me më kërku falje, si je tu më rënë qafë, si që të kërkova unë. Alo si zoti. Si je tu më rënë qafë. Më trego videon ku je se vi unë t'i them edhe përballë fjalët. Po mirë, në rregull. Të vesh lakuriq, po mirë. E të hedh në zjarr të po. nxehtë ashtu siç je. Po, në rregull. Në rregull. Videon ta heq unë, fjalë do t'i mash ti. Hajde, e shofim. Fjalë do t'i marr, jo se jam i fortë, hajde me drejtësi, unë hec me drejtësi. Fjalët maj ti, videon e heq unë. Kaq di me thanë unë. Pik mua bëj. Po, po. Me drejtësi, po ku di, po më trego video ku je. Po, po, që ta tregoj unë videon. Fjalë do i mash ti, maj me. Tani është momenti që unë do dal, sepse ai e mbylli telefonatën me aktorin, ai tha po vi, por ai nuk e di që unë jam ajo që fshihet pas kamerave. A mos ja fusni kot, a mos ja fusni kot, a keni seriozisht? Kemi po kamerë të fshehtë. Po çka kamerë fshehtë ka ne të shpërla tjetri? I tha shumë me të shajnë, a bë halal. Po si i fjeti me të shajt? Po çfarë këto muhabete po të plak të di se çfarë stresi ka bu. Hiqe tash ato më, ne bashkë ishim më burr, ne bashkë ishim sot. Ka dreqin e mono. Hiqe, hiqe. Po tash po pre, hiqe tash. Po mbyllë ta. Maj men, do ta baj me. Po, hiqe. Ándale!